Arusha nuk ngopet me karkaleca, fenomeni shqiptar që po habit TikTokun. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Të gjithë prej muajsh po flasim për karkalecat dhe se si këto insekte kanë pushuar vendin ton. Por ndryshe nga të tjerët, duket se për Arushën e TikTokut, ky nuk është as pak një lajm shqetësues. I njohur si Arusha, ai është një tjetër fenomen i këtij rrjeti social, i cili ka habitur shqiptare të huaj teksa ha karkaleca të gjallë, live. Arusha preferon të sillet si Tarzani i Alpeve shqiptare, teksa ushqehet me insekte të gjalla, kërpudha të helmuara e çdo gjë tjetër të çuditshme.